Shqipnia ka nivelin më të lartë të varfnisë në rajon. Ky është një fakt i konfirmuar nga çdo raport ndërkombëtar. Rreth 1/3 qytetarëve jetojnë më pak se 5 dollar në ditë. Shqipnia vjen të mbetet vendi me pagat minimale më të ulta në Europë. Vendi me çmimin më të lartë të energjisë, ku 40% e familjeve nuk arrin dot të ngrojnë shtëpitë e tyre në këtë acar dimri. 50% e familjeve shqiptare nuk arrin të paguajnë dot më shumë se një vakt të plot për fëmijët e tyre. 90% e familjeve shqiptare shpenzojnë të gjithë buxhetin e tyre për të përmbushur nevojat bazë për të paguar çmimin më të lartë në rajon të energjisë. Çfarë bën kryeministri skandalit të inceneratorëve në këto kushte? Po i merr shqiptarëve rreth 300.000 euro për propagandë. I ashtë quajtur i Këshilli Kombëtar për interesat e tij, thjesht do të shërbej për të grabitur dhe taksat të tjera të shqiptarëve.